prej fillimit për me funksionu një lidhje, besoj, në atë mënyrë që asë njënit mos me ju cënu, asë qoftë karjera, qoftë ngarkesa që i vjen me obligimet martesore, do me thonë të shpis, të ndërtimit familjes, të obligimeve në shpi, e kështu. Tash, në ditë të sotme, ka shumë përparësi se unë përsho shumë tri që po jënë të përkushtum ndaj kuzhinës, që është një gjohë shumë e bukur, edhe faktikisht kur janë mashkujt të mirë në kuzhinë, janë shumë matë mirë se gratë. Po, unë gjithë. Shumë janë matë mirë se gratë. Ja zakun ishën matë mirë se femrat. Atu super. Mu që ashtu më duket. Adin, është diçka që nuk ka nevoj me pas turp. Adin, ndështë aprin tonë për para kam pas turp. Muj me cek, për shemë, unë e di e majnë men që babi jem shumë ka qef me bu kafen, ka pas qef ndështë ndo një erdhe në kuzhinë, dishka me bu, po i ka bu ato vetëm në rrethin e ngusht kër kemi qenë na, në fillim. Ta ashtë në moshë që është, ashtë se ka probleme dhe me shku në kuzhinë, po për para ka qenë para gjukim me hy një moshë në kuzhinë. Po indimon grusa, ajo veç do me thonë, ma kesë ka ku shkonë. E kështu që, adin, tash me... Shka i paska kona tina. Me përmbyrë me këtë për kuzhinën, për shambull, fatosi mu mdimon në shumë gjana, po në kuzhinë s'ka lidhje. Pas që din me bo kafen, kur gjë tjetër s'din me bo? A din me hangër edhe din me thonë, shumë fajmderit se i pëlqejnë ushqimet shumë, edhe e mira është, të me thonë, gjysma e të mirës është, kur ta pëlqenë që ka do që i banë, atërë s'ka problema, din, po nuk din me gatu. Kështu që gatimin e kom unë e komplet edhe e kom pasion, kom qef me bo, se kom problema, din, po ma dhe jonë pun tjera që i ndojmë, do me thonë që i banë fatosi i merë. Qa me shtu? Definitivisht mirë kuptimi është mbi gjitha, në momentin që si mashkuj, si femra, ja respektojnë punën edhe zanatin njoni tjetrit, që shka ka me qenë okej. Momentin që unë slypi për ti, ma shumë sa që aj mundit, edhe aj slyp për me, ma shumë sa që unë moj, edhe e gjej mirë kuptimin, gjithë shka ka me shku në regull. Qa me shtu ma shumë? Por, sigurisht, mirëkuptimi është... Mirëkuptimi është mbi krejtë, edhe respektin nda njëni tjetërit, nda i profesionit njëni tjetërit. Edhe shtytja dhe përkrahja. Pa tjetër, momentin që respektoni i bjene dhe që është përkras. Shumë e rëndësishme edhe pavarësia financiare për një grusë, sidomos në vendet tona. E këto nuk e kuptojnë vajzat e reja, sidomos, sepse ka shumë që zgjedhin... Jo, hajtë se punoj ma vonë, jo s'kom nevoj, jo për shamu se burja punon e ka rogën e mire. Unë prej moshës 15, kom fillu me punu për shamu. E pavarësia financiare është shumë e rëndësishme, edhe nëse e merë burin ma të pasunin që... Ska rëndësia, jo, heq. është shumë e rëndësi... E pas parë. Ti me undi... Me undi... Po pra. Ti e ki një përmbushje financiare, cilën ti e fiton me mundin tonë, me punën tonë. Adin, ajo është shumë e rëndësishme. Tash nëse këthejemi prapë edhe njerë mbrapa në Kosovë, ka ndryshu komplet njëra e funksionimit prej generatës t'juj, kur ju jeni lidhë, kur ju jeni martu, edhe deri tash me generatat e reja. Qëka mundem me thonë që janë ndryshimet më të ndoja që i kam përjetu të rinë? Po, është një farë tranzicioni, kështë me thonë se ka dalim njerë zakonisht, unë do përthonë kur ju martu, kom qenë shumë e re, kom qenë 21 vjeqare, ka shumë dalim, atëherë, dhe tash kur isha vajzat e reja, se si martu, më thonë, dalim është drastik. Qëka ka ma keqë prej atëherë? Valla, unë e kisha thonë, tash jonë, këtë gjonat jonë ma mirë se atëherë, do me thonë, gjithmonë ti shkonë në progres, nuk shkonë në regres, adin, pa marë, unë mendoj që gjdo loj i lirisë, edhe gjdo loj i, do me thonë, këtë qka është të ndodhë tash për tritë, është mirë, se kanë një liri matë madhe, kanë një liri për para, për shambull, normal, fatosi ka prit një 2-3 mujë dhe risaj, kom thonë, po, ajde, po dollim bashkë, nga dhëtë në ardhë me fjene dhe ato... U dashë këtë nërmi kësë një që një di parë kësë telefonin. Kojë që po fjasim nuk pas ka prit gjatë. O dhe, është dashë në zirë me kësë telefonin që si në numë, edhe me prit lidhjen, dhe në atë dhja. Me artë të kira e me asë, ka pas shumë probleme në atë ko. E tash, dashë për shambull, unë e di që femnat shumë shpeshe dhe... E pirin. Po,
Po që unë menoj që është shumë sa një bukur, pëse që të mund duhet me qenë mashkuja i që e bon hapin i pari. Zdo me thonë, pëse duhet me qenë. Jo, pa tjetër duhet me qenë ashtu. Po dhe se ta një qatë, që se flasim për barazidën dhe pas barazidën edhe në këtë aspekta, po. Alë qenë dikush edhe pse jo, i thu. Në kohën të onë, nuk është që ka qenë shumë, shumë e njoftun ose adin e ditun që ka mujtë një femën me shku me një mashkull shumë matri, për shambull. Këto gjana tash pëndodhin, pëse jo, është super. Që është sen mëse normal, është dishka shumë normale. Se pëlqenë, 2-3, nëse ka dashni. Për dhe sa femëra e merë mashkullin shumë atë vjetër, pëse së mundet me qene kunder ta? Po, po. Qëse dy veta pëlqenë. Po. Hisë ka rëzë.